Rreth 30 programe studimi në universitetet publike të vendit kanë mbyllur procesin e regjistrimeve me asnjë student të regjistruar. Problemi më i dukshëm është në rrethe, ku më të prekurat janë degët e shkencave eksakte dhe gjuhëve të huaja, ndërsa në kryeqytet vetëm 2 programe kanë mbetur bosh. Këto deg konsiderohen të ngrira pasi nuk do të mbyllen përfundimisht, por do u jepet një mundësi e dytë për të rishikuar vitet e ardhshme, në varësi të interesit që do të tregojnë maturantët. Mbas është koha për të kthyer në realitet profilizimi, që do të thotë nëse një degë e caktuar është më e fortë në një universitet caktuar rajonal, atëherë do ishte mirë që dhe resurset në një degë caktuar që në një universitet ka emrin e saj, edhe nga rrethet e tjera mos lëshojnë gjithë drejt Tiranës, po të lëvizën për këto universitetet rajonale, po them nga Elbasani, të lëvizën Durrës, nëse degë është më mirë aty, kështu do themi rakordohen brenda për brenda themi grupimi të universitetet rajonale, se cilën deg hap njëri ku ka më shumë maturant dhe merr dhe ato pak maturant që janë regjistruar në një universitet tjetër, po ai nuk e ka mundësi të hap ato deg. Në këtë fazë, rrjeti akademik shqiptar sugjeron një riorganizim të sistemit universitar për të shmangur mbylljet dhe për të rritur efektivitetin e degëve në rrethe. Fokusi i kuotave dhe programeve shihet një minimalisht në 3 vjeçar, maksimalisht në 5 vjeçar. Edhe ti ke hapësirën e mundshme që në këtë periudhë 3 vjeçare të shikosh ka sa lëvizin, ku lëvizin dhe në plan afatgjate bashkon të me ciklin e dytë, aty shikon se si është. Nga 650 programe në total, këto drejtime rrezikojnë të mos jenë në vazhdim pjesë e ofertës akademike. Megjithatë, për disa programe që prej vitesh kishin vështirësi në plotësimin e kuotave, situata po ndryshon. Riorganizimet e fundit kanë sjellë një rritje të ndjeshme të kërkesave.